Teoria nëpërmjet eksperimentimit. Kështu quhet aktiviteti I cili ka mbledhur rreth tij nxënës të shkollave nëntëvjeçare, të dalluar dhe të përkushtuar në shkencat eksakte të fizikës dhe të kimisë. Në Durrës, pranë qendrës kulturore të fëmijëve ka nisur kështu konkursi, ku shkollat publike dhe jo publike të qytetit kanë nisur të garojnë për eksperimentin më të mirë në shkencat e fizikës dhe të kimisë. Thashë nisi pari aktivitetet të sektorit shkencor për faktin se ne jemi në fazën përzgjedhëse të elementeve të matematikës, por dy olimpiada të rëndësishme që Ministria e Arsimit qysh në fillim të vitit ka ngarkuar qendrën kulturore të fëmijëve të Durrësit në shkallë kombëtare për organizimin e tyre. E para është olimpiada e matematikës Dela Matematika Kongro 2015 që zhvillohet në Itali, është një olimpiadë europiane. Ne marrim pjesë për 5 vit radhazi në të, kemi regjistruar 93 nxënës dhe presim në 15 mars të bëjmë fazën tjetër, fazën e parë. Ndërkohë kemi dhe olimpiadën mbarë shqiptare me nxënësit e klasave 4 deri tek e 8, sepse e 9-ta është e Ministrisë së Arsimit, e cila është në Maqedoni dhe zhvillohet këtë vit për të 20-ën herë radhazi. Në garë, përfitimin e këtij konkursi janë 23 shkollat të Durrësit, ku secila prej tyre ka konkurruar me dy eksperimentet më të mira. Në fund të aktivitetit, një juri e specializuar do të shpallë edhe fituesit. Ndërkohë, rezultatet do të ndikojnë edhe në përzgjedhjen e nxënësve për olimpiadat e matematikës dhe të fizikës që pritet të zhvillohen gjatë këtij viti.